Kemi një skuadër të re me jo pak, po me 83 deputetë dhe më shumë se sa numri është përbërja e skuadrës, është harmonizimi i eksperiencës me prurjet e reja dhe është shpërndarja më e mirë se sa asnjëherë tjetër e peshës së përfaqësimit në çdo territor, që besoj unë i japin kësaj skuadre të re mundësinë që ta përballojë me sukses peshën e madhe që do të duhet mbajë në këto vite kur parlamenti do të duhet të bëhet shtylla kryesore e procesit të anëtarësimit në Bashkimin Evropian për vetë përmbajtjen që ka procesi. Nga ana tjetër, unë besoj që si rezultat i mirëorganizimit në të gjithë territorin dhe si rezultat i një beteje të bërë me shumë përkushtim në të gjithë territorin, kemi po ashtu edhe një skuadër mbështetëse jashtëzakonisht premtuese në të gjitha njësitë administrative, në të gjitha zonat ku Partia Socialiste është angazhuar gjatë gjithë këtyre muajve në mbështetje të grupeve të kandidatëve për deputetë. Dhe patjetër që vlera kryesore e kësaj skuadre mbështetëse janë burimet e veta njerëzore, ku ne do të duhet të qëmtojmë me kujdes për të identifikuar më të mirët e mundshëm dhe për t'i ngarkuar me përgjegjësi në një proces që do të kërkojë shumë angazhim në të gjitha nivelet.